Ndërsa un kam përgatitur një insert të shkurtër për pikërisht për ngjarjen që e parapriva me një background të shkurtër për hapjen e emisionit, për të parë se çfarë ka ndodhur, e kam lidhur dhe me një statistikë të dashur miq që flet për depresionin dhe ankthin në shoqërinë shqiptare, statistikë zyrtare gjithsesi, por që flet shumë. E ndjekim një insert dhe rikthehemi me Jonidën për të bërë një bisedë dhe një analizë më në detaj. Një vajzë dhe një djalë të dy të moshave 22 vjeç janë vetvrarë duke u hedhur nga pallatet. Rasti i parë i rëndë u shënua në Vlorë ku vajza në kushte të rënda depresioni u hodh nga kati i pestë i një pallati në lagjen 24 maj. Disa orë më vonë i dha fund jetës 22 vjeçari në Durrës. Ai u hodh nga kati 9 i pallatit ku jetonte, por ngjeci në katin e 3. U desh ndërhyrja zjarfikse me shkallë për ta marrë trupin e të riut. Numri i personave që vuajnë nga depresioni është rritur ndjeshëm në Shqipëri gjatë viteve të fundit, duke e bërë të detyrueshme hartimin e një strategjie kombëtare për përballimin e situatës së krijuar, e cila është në nivele alarmante. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Shëndetësisë tregojnë se në 4 mujorin e parë të këtij viti, numri i personave të shtruar në pavionet e psikiatrisë u rrit me rreth 50%, duke arritur në 1122 pacient nga 749 që ishin në 4 mujorin e parë të vitit 2022. Shtrimet pësuan rritje edhe në shërbimet e tira spitalore. Në 4 mujorin e parë rreth 99.500 persona u shtruan në spitale me një rritje vjetore 15%. Aktivitetet e spitaleve publike kanë shënuar rritje për të gjitha shërbimet, tregojnë të dhënat. Teksa barra e sëmundjeve po përparon në popullat për shkak të plagjes së popullsisë dhe stilit të jetesës, disa shërbime shihet se kanë mangësi si në stafe dhe ambiente. Në një situatë të tillë janë edhe shërbime spitalore për sëmundjet mendore dhe sëmundjet e zemrës. Shqipëria ka një numër të ulët mjekësh për banor, por numri i mjekëve psikiatrë është shumë i ulët në raport me nevojat. Mjekët psikiatrë vlerësojnë se prapja e sëmundjeve mendore në popullat është më e lartë se raportime zyrtare, pasi ka 9 diagnostikim të ulët për shkak të kulturës së vakët që ka popullata për të pranuar sëmundjen. Kulturë vakët e popullatës, mungesë ambientesh, mungesë mjekësh, një numër personash që duket se është në rritje për sa i përket ankthit dhe depresionit dhe institucione që herëherëz janë inekzistente. Spitale të cilat i mbajnë për t'i hospitalizuar dhe për t'i trajtuar e më pas njerëz të cilët vuajnë nga sëmundje mendore që janë në mëshirë të fatit ose nëse do t'jenë me fat, do të kenë pranë familjen e tyre, por që instancat duket se janë inekzistente. Jonida, i bëra një parapri për të folur pak, një ngjarje rëndë në fakt, dy të rinj, një ngjarje që goditi në fundjavë. Është vërtet, është dy ngjarje shumë të rënda që na tronditën të gjithëve dhe patjetër që krijojnë një gjendje jo të mirë kur përballesh me realitete të tilla, ku dy të rinj japin, vendosin në një mënyrë të tillë të japin fund jetës. Në fakt unë doja ta nisja më shumë me mënyrën se si ne i shohim sëmundjet e problemet e shëndetit mendor, se sa të ndërgjegjësuar jemi për problemet e shëndetit mendor dhe se sa rëndësi japim shëndetit mendor. Në fakt nuk e lidh të situatë shumë me mungesën e instancave, faktikisht instancat janë aty. Mjekët janë aty, qendrat janë aty që ofrojnë shërbime për shëndetin mendor. Në fakt, problemi në vlerësimin tim qëndron pikërisht në mentalitetin që ne kemi. Ne në shumicën e rasteve hezitojmë të pranojmë që kemi një problem të shëndetit mendor. Kjo vjen për njësër arsyesh në fakt, kjo vjen për shkak se individët e lidhin problemin e shëndetit mendor me stigmën, e lidhin me diskriminimin, e lidhin me paragjykimet. Shpesh herë persona që janë të diagnostikuar me problemet të shëndetit mendor për hir të së vërtetës përballen me vështirësi, për hir të së vërtetës përballen me situata të tilla, gjë që ja vështirëson akoma më shumë këtë problem të shëndetit mendor, dhe duke patur eksperjenca të tilla, këta individ, por edhe të tjerë, tentojnë ta shmangin këtë rreth stigme dhe diskriminimi dhe tentojnë ta mbajnë të patrajtuar. Pra problemi që ndron pikrisht tek njerëzit, problemi që ndron tek mentaliteti, që ne nuk shkojmë tek specialisti, hezitojmë të shkojmë tek specialisti, pikrisht për të në një farë mënyrë për të shmangur edhe këtë frikën, për të shmangur këtë diskriminimin, të stigmatizimin që kemi frikë se mos na shoqëron me diagnostikim.